Mirë mbrëma, shenja e dashit dhe mirë se vini në parashikimin e javës për shenjën tuaj. Atëherë, java nis me një thirrje të fortë, që do të thotë zgjohuni. Zgjohuni dhe kujtoni se kush jeni. Me sa duket e keni haruar pak veten tuaj, keni haruar se kush jeni, keni humbur në atë rutinën e përditshme, ose në gjërat e përditshme që edhe ju kanë lodhur, me thënë të drejtën, po që ka ardhur momenti tani të zgjoheni, të rimeni përsëri situatën në duart tuaja. Në qoftë se një situatë familjare, një situatë me persona me cilët bashkëpunoni, një situatë ekonomiko-financiare, ose edhe me shëndetin tuaj, diçka e keni lënë pas dore, është momenti tani të zgjoheni dhe të kuptoni se ej, duhet të angazhoheni urgjentisht me ato çka i keni lënë pas dore. Kështu që java nis me kërkesa të larta. Për ju, duhet të kujtoni se kush jeni, duhet të kujtoni se çfarë keni lënë pas dore, duhet të zgjoheni më në fund dhe të merrni situatat në dorën tuaj. Ja ku jemi, është momenti juaj, është momenti për t'i bërë gjërat sipas mënyrës tuaj. Marsi, që është planeti që ju kryeson, më në fund ka hyrë në shenjën e Luanit. Atëherë çfarë kërkon nga ju? Çfarë tjetër? Vetëse shijo, puno me vrull, me intensitet, ama t'ja dalësh me sukses. Kështu që lëvizim, do me thënë, nga, sa thuash, nga gjëra të tipit, nuk e di se ku jam, apo nuk dua, se, nuk e di se çfarë dua të realizoj, do me thënë, e keni humbur çiksi, si kurse thash, tani ide që do të keni do të jenë me të vërtet spektakolare, do të jenë me të vërtet do ju ndihmojnë jashtë masë shumë dhe duket po vjet re një farë ndryshimi tek ju. Fillon fillimisht në mendjen tuaj dhe pastaj do shikoni se sa ka për të ndihmuar dhe me çështje praktike të jetës tuaj. Kështu që deri nga mezi javës jemi me arritje ose ta thuash me hartim të asaj çka duhet të arrihet për sa i përket të ardhmes dhe në qoftë se ta sikurse tash jeni tërhequr pak sa nga realizimi ose nga angazhimi me çështje të rëndësishme të jetës tuaj, financa, marrëdhënie në çift, marrëdhënie pune, shëndet, që është dhe kryesorja, atëherë ka ardhur momenti që e ti merrni gjërat çik përsëri, më të futeni përsëri paksa në linjë. Dhe për sa i përket pjesës tjetër, ja ku jemi, për gjithçka që do të luftoni që nga fillimi i javës, për gjithçka që do të kuptoni se duhet të ndryshojnë jetën tuaj, ju presin dhurata të mëdha, që do të thotë me sa duket arritja dhe më e madhe është pikërisht kjo gjë që të kuptoni se ku duhet të insistoni, çfarë duhet të ndryshoni dhe ku duhet të filloni të punoni më fort. Aty nga dita e enjte është kjo gjë, të premten i bie që të rriqeni përsëri në veten tuaj, domethënë shikoni edhe një herë ditë dhe një herë një sy pas, më çka ka marrë ditë tani? Çfarë duhet të arri akoma? E kupton, domethënë është moment reflektimi. Dita e premte e shtuna, bëni kujdes nga persona që duan ende të përfitojnë nga ju, domethënë keni, për sa kohë jeni vetëm dhe për sa kohë mendoni për të mirën tuaj, jeni okay. Kur filloni dhe ngatëroni persona të tjerë pastaj në realizimet tuaja ose në objektivat, në planet tuaja, aty pastaj bëhet një mishmash. Që do të thotë të shtunën, kuptoni se ka ende persona në jetën tuaj që duan të përfitojnë nga ju, nga suksesi juaj, nga arritjet tuaja, nga xhepi juaj, kështu që mundohuni ti spostoni dhe ditën e diel punoni më mirë vetëm. Kuptoni se duhet të punoni më mirë vetëm. Do me thënë, e shikoj që do zhgënjeni, kot nuk ju them që ka ardhë momenti të zgjoheni që ditën e hënë, dhe të kuptoni se ku jeni realisht, se kush ju ka dëmtuar, çfarë po ju dëmton, çfarë nuk shkon, ndërkohë që jeni duke u munduar për të pasur, sa thuash dhe ju suksesin tuaj, ditën e shtunë këta dalin hapur se kush janë dhe çfarë kërkojnë prej jush dhe çfarë kërkojnë të përfitojnë prej jush, ditën e diel mbyllini dyert edhe vazhdoni përpara vetë më misit që keni nisur. Pse? Sepse nuk ju leverdis të keni këta persona në përkëmb, okay? Pse? Sepse u avonojnë suksesin, kështu që ju jepet mundësi për goxha realizime të bukura brenda kësaj jave. Ajo çka është më e rëndësishme është që duhet të kujtoni se jeni ju ata të cilët e ndërtoni të ardhmen tuaj me duart tuaja. Për çfarë llogjie që keni lënë pas dore dhe nuk keni angazhuar më, ka ardhur momenti që ta rikapni situatën, okay? Edhe thjesht lëvizni dhe vazhdoni përpara. Nuk ka pengesa, dhe ato pak pengesa që ka dhe janë persona, do dalin në skenë aty nga dita e shtunë, tregohuani vendin ditën e diel edhe kështu që jeni ok. Jeni ok. Ej, okay? Jeni okay.